Parlamenti shqiptar miratoi sot në seancë plenare ratifikimin e adherimit të Shqipërisë si anëtare e themelimit në Bordin e Paqes, një iniciativë ndërkombëtare e Shtëpisë së Bardhë e promovuar nga presidenti amerikan Donald Trump. Nisi me një debat për procedurë, por të gjitha palët në princip dhanë dakordsinë për procedurën pas plotfuqisë dhënë nga presidenti i Republikës. Debati parlamentar u shoqërua me akuzat të opozitës demokratike, e cila akuzoi kryeministrin Edi Rama për personalizim të ftesës dhe për përdorim të ngjarjes për interesa politike. Ne qëndrojmë në çdo problem sigurie pa mdyshje në anë në Shteteve të Bashkuara të Amerikës. Ky njeri personalizon në marrëveshje, personalizon një ftesë e cila nënkupton në absolute Republikën e Shqipërisë. Kryeministri kujtoi gjithashtu rolin e mazhorancës në 4 mandate, duke paralajmëruar opozitën se do të ngrinte kartonin pa hezitim nëse do të përpiqeshin të pengonin procesin. Po, s'ka problem, rëndësi ka që do ngrini kartonin me votën tuaj, do miratoni Bordin e Paqes dhe mua si përfaqësues i Bordit të Paqes në Shtëpinë e Bardhë. Sot do ngrini kartonin. Do fitojmë apo jo? Po. E fituat për zotin, bravo. Akuzave të demokratëve ju përgjigj me ironi. Ju fituat sepse e paremëruat popullin që mua do më thërrisnin në Amerikë në datën 20 janar, po ky ishte lapsus, për të paraqitur në prokurorinë federale. Dhe ju thatë shqiptarëve se ajo ishte vetëm një provë gjenerale e ushtrisë amerikane për rrëmbimin e Ramaduros nga ju zyra në kryeministri që e keni fiksim 12 vjetë dhe mblidheni si qindra Romeo dëshpëruar për një Juliet të vetme. Rama mohoi çdo pretendim për detyrime financiare ndaj Shqipërisë, për pritjen e emigrantëve palestinezë, si dhe çdo element të supozuar politik për të minuar vendimarrjen. Po ju fituat edhe për një arsye tjetër. Ju denoncuat aferën $1 miliard, që unë në fakt ja premtova sekserëve të bordit, po denoncimi juaj më detyroi të tërhiqem nga ajo pagesë dhe detyruat presidenti Trump të më pranoi pa pagesë. Ai u referua dhe situatës së nëngradës së kryetarit të Partisë Demokratike dhe lobimit të tij në Shtetet e Bashkuara të Amerikës. Ju do i dali fjala që nëngrada do hiqet në mars të 2025. Dhe pavarësisht se është 2026, juve vazhdoni fort se në mars 2025 do ta hiqni. Si stacion të fundit të demokratëve për të ardhur në pushtet, Shespakun ndonse i kujtoi edhe kongresmenët amerikan. Se Spaku tani është bërë si një sportel, ka qenë një sportel mbrapa kryeministrisë, kur ne bënim stërvitje basketbol te fusha e zezë, ishte një sportel ku shkruaj letra nga populli. Kështu është bërë Spaku. Çoheni edhe këtë letër. Pas Ramës, vendosja e Shqipërisë në Bordin e Paqes është treguesi i qartë i fitoris së tij të radhës. Sa më shumë lejnë qëndë, aq më përpara ka shkuar karvani dhe aq më e madhe është bërë distanca mes karvanit dhe qendëve.